rrugtimi juaj ka nisur më shumë se 20 vjet më parë në Ballkanin Perëndimor. E megjithatë, ka qenë një rrugë mjaft e ngadalt, shumë e ngadalt, shkënjyese për ju në rajon e për ne në Bashkimin Evropian. Por tashmë të gjithë ndjejmë, të gjithë dimë që është koha për të arritur premisën tonë, për të realizuar këtë premtim. Naturisht na duhet të bëjmë shumë që të jemi gati nga të dyja palët. Partnerët e mi tanë në rajon, ju e dini që ju duhet realizoni angazhimet tuaja duke nisur me reformat e nevojshme, e në BE ne duhet të përgatitemi për të mirëpritur anëtarë të rinj. Në mënyrë të përsëritur, mendoj, besoj që duhet të jemi gati në të dyja anët deri në 2030-ën për t'u zgjeruar dhe e di që ky afat është hasur me disa skepticizma në rajonin tuaj, sepse keni pritur për një kohë të gjatë dhe e di që e keni krahasuar zgjerimin me një nuse dhëndri i të cilit nuk vjen asnjëherë